Kjo ditë na kujton shumë dhëmbje, shprehim ngushëllimet më të sinqerta të familjes të dëshmorëve, lavdi dëshmorëve. Urojmë sa më shpejt për djemtë mu liru e kriminelt, mu sjell para drejtësisë. Nuk e, jo që nëse nuk arrujmë, gëtë edhe shumë të njëri nuk e arrujmë. Gëtë e ka përndjo një farë vendi historik, ka në ardhën një numër, i azë kënështë i njërë dhe të në kanë vizitu, në kanë këshirë, në kanë arën, me thonën, korajo, për jetë, e zhjede. Sëpse në këtu patën pasumë në shpresët kritë. Mund të regulohet vetëm me një hetim ndërkombëtar praktikisht që u propozua deri tani që duhet bëhet, mendoj që edhe do të realizohet pasi ka premtime. E dini nga lideri ju, do më thënë i sëmës që një hetim ndërkombëtar vetëm mund të azbare. Dhe unë jam në mendim që vetëm hetimin ndërkombëtar do të nësigurej këtë punë që t'jemi dhe barabartë dhe si palëmbrojse praktikisht edhe me prokurorin. Unë jam i sigur që ka si prova, dhe më thënë, edhe hetim që është i bërë dhe që dje, dhe më thënë, edhe skenari kujtë është, por me ndoj që nga në prokurorisë nuk ime në të prova, nuk e di për qëfar interesë. Po, si basë me, interesë mund të që vetë shërbimi sekretë është involvuar në këtë rast, edhe më përbëja. Ajo është arsia, me ndoj që selektorën provat. Me ndoj, si basë me, që struktura, dhe më thënë, më përbës, njën të involvuar në këtë rast, skenari është i tyre.